Në kryetari listës serbe, Dalibor Jedvic, tha se preci të dërguari special të BE-s që bas Francës, Gjermanis dhe Italis të cilët vizituan Beogradin dhe Prishtinën të krijojnë mekanizmat që do të mundësojnë krijimin e bashkësisë të komunave serbe, ndërsa vetë Albin Kurti, a i nuk pret asgjë, me gjitha i preci që pesqja e madhe të kuptoj së paku se shmange e zbatimit të marveshjeve të arritura më parë, do të thot se dikush jo vetëm që nuk dëshiron paqë, stabilitet dhe dialog, por dëshiron të ndes konfliktin dhe të përshkallëzojë situatën në terren. Në këtë kuptim, ai theksoi se pret që bashkësia ndërkombëtare të bëjë diçka të përmbushur pjesën e tyre të obligimeve, sepse ishin ata garantues për përmbushjen e asaj që ishte definuar nga marrëveshja e vitit 2013. Kur u pyet për zgjedhjen e veri, Jedvic tha se kjo është e vetëdijshme, se Prishtina nuk donte zgjedhje, sipas tij kryetaret e komunave nuk do t'japin dorëheqje, sepse duan të qeverisin me 2-3% të mbështetjes. Kjo shtoi ai, vetëm se zbulon që Albin Kurti nuk dëshiron të normalizojë dhe stabilizojë dhe diskalojë situatën e veri të Kosovës, por po bën të kundërtën. Nuk ka asnjë reagim, nuk do të ketë asnjë, nuk është se nuk duan zgjedhje, por do të vazhdojnë të punojnë për gjithçka që do të përshkallëzojë situatën. Është kohë e fundit që komuniteti ndërkombëtar të reagojë, sepse nëse kjo nuk ndodh, situata vetëm mund të përgjigjësohet dhe ne nuk kemi nevojë për këtë thesë e jetës. Duke shtuar se është e rëndësishme që Washingtoni të flasë për pozitën e serbëve, jetën e tyre dhe situatën në Kosovë, në mënyrë që diaspora serbe në SHPA të mund të njohë faktet nga afër. Sepse secili nga bashkëtetarët tanë në Amerikë mund ta bëjë zërin tonë më të fortë dhe vërteta të dëgjohet më shpesh dhe më shumë. Tjetër gjë është ajo që mund të dëgjosh përmes mediave apo të shohësh në rrjetet sociale, dhe tjetër gjë kur informohesh më në detaj për pozicionin e serbëve në Kosovë. Ajo shpresë se serbët në Kosovë duan një jetë normale dhe paqësore, të jetë vetvetja në mënyrën e tyre, pa rrezikuar askënd, pavarësisht se dikush në Prishtinë do të kundërtën, e veçanërisht dëshiron që serbët të largohen nga territori i Kosovës.